vlen për mbush premtimet e dhëna bigjozi larkë shtëpive. Një nga premtimet tona para zgjedhore ishte se do të ndërmarim të gjitha hapët e nevojshëm për trajtuar një nga dekurit më negative shoqërore bigjozin. Vlen ka një plan për të trajtuar pasojat e dëmshme të lojrave të fatit dhe ai tashmë ka filluar të zbatohet ashtu siç e kemi premtuar. Hapi i parë i këtij plani është largimi i lojrave të fatit nga shtëpitë. Fal vendimeve të gabuara, të papërgjeshme dhe korruptive të ministrave të BDI-s përmes hapjes së tre kompanive të reja për organizimin e lojrave të fatit në internet, lojrat e fatit përmes pajisjeve mobile dhe kompjuterëve hynë në shtëpi, duke i bërë të rinjtë një objektiv edhe më të lehtë për këtë dukuri jashtëzakonisht devijuese. Për këtë arsye, paraqitëm kërkesë për interpretim autentik të nenit 7 të ligjit për lojrat e fatit dhe lojrat argëtuese, me qëllim që të marrim një interpretim të saktë nëse vendimi i qeverisë së mëparshme dhe drejtuesve të lotarisë shtetërore për lojrat e fatit në internet ka bazë ligjore. Interpretimi autentik është miratuar nga shumica e deputetëve dhe parashikon që lojrat e fatit në internet mund të organizohen vetëm mbi bazën e një licence të vlefshme. Duke marrë parasysh se gjitha kompanitë që në kohën e Artan Grupit dhe përparim Bajramit morën pjesë në thirrje publike dhe u zgjodhën për të organizuar lojrat e fatit në internet, nuk kanë licenca, kjo do të thotë se menjëherë dhe pa vonesë do të largojmë lojrat e fatit si një keqësi shoqërore nga shtëpitë e qytetarëve tanë. Pika tjetër e planit për trajtimin e pasojave të dëmshme të lojrave të fatit është inicimi i procedurave të përshtatshme gjyqësore për të vërtetuar abuzimin me pozitën dhe autoritetin zyrtar nga gjithë ata që kanë marrë vendime të paligjshme lidhur me organizimin e llojeve të ndryshme të lojrave të fatit. Përfundimisht, tash jemi duke punuar dhe brenda një afati të arsyeshëm, qeveria do të propozoj kuvendit një ligj të ri për lojrat e fatit dhe lojrat argëtuese, i cili do të përmbajë një sër dispozitash me cilët jemi të sigurt se numri i objekteve ekzistuese për lojrat e fatit do të zvoglohet të paktën përgjysmë. Mbrenda koalicionit qeverisës ekziston vullnet politik që ky plan të realizohet plotësisht. Kalojmë në veprim.